Edhepse kishte thirrur në një mëngjes pune për t'i bindur ambasadorët për amnistin fiskale, Edi Rama në momentin e fundit ka ndryshuar mendje për të mos vajtur në takim. Për t'ju thënë diplomatëve që qeveria nuk tërhiqet nga legalizimi i parave në të zezë të emigrantëve, kryeministri dërgoi para tyre ministrin e financave Delina Ibrahimaj, ministrin e jashtme Olta Gjashkën dhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Në një reagim për Ora News, delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë nuk komentoi mungesën e kryeministrit, ndërsa shprehet se Brukseli nuk ka ndryshuar qëndrim për amnistin fiskale as pas takimit me të dërguarit e Ramës. Madje i kanë dhënë edhe një mesazh kreut të qeverisë që të rishikoi draftin. Bashkimi Evropian ka shqetësime serioze për draftin aktuar të ligjit për amnistin fiskale. Ne do të vazhdojmë konsultimet me strukturat përkatëse të qeverisë për të rishikuar këtë legjislacion. Përfaqësuesit e ambasadës së SBA-s, Britanisë, Gjermanisë dhe Suedisë nuk kanë bërë ende një reagim për pozicionimin e tyre pas takimit në vilën qeveritare 30. Ditën e mërkurë, pas mbledhjes së qeverisë, Rama deklaroi që nuk do të tërhiqet nga amnistia fiskale pavarësisht kundërshtive të ndërkombëtarëve. Dhe ju qani hallin se sa do mërzitet BE-ja apo sa do mërzitet Amerika? Përgjigjen e këtij qëndrimi nga seli diplomatike, shefi i ekzekutivit ka preferuar që të mos e marrë drejt për drejt, por zgjodhi që mesazhin t'ia përcjellin të besuarit e tij të mazhorancës.